Jemi kthyer tashmë ish në studio pas spotëve publicitare ku do të fokusohemi tashmë tek temat që do të diskutojmë në studio. Ashtu sigurisht ndër kemi folur edhe për fillimin e emisionit Mirëmëngjes Shqipëri. Ne si prindër shpesh herë jemi të shqetësuar sa i përket fëmijëve tanë. Dhe kur vjen puna tek të folurit apo tek të folurit vonë, situata bëhet edhe më shqetësuese dhe jemi themi pse i kanë ardhur këmbët përpara se ti vi goja, jo po kjo është gocë, jo po ky është djalë, jo po ndryshojnë gjërat, jo po fëmia fëmijës nuk i ngjan etj detaje si këto. Por sigurisht që ka një shpjegim dhe atë do ta gjejmë ditën e sotme. Do të flasim se përse disa fëmijë flasin më vonë. Kjo do të jetë tema dhe ndërkohë do të kemi të ftuar në studio Delina Mali, psikologe. Mirëmëngjes, mirëseerdhët. Dhe Ergese Skiu, logoped. Mirëmëngjes, mirëseerdhët. Mirëmëngjes, mirëseerdhët. Faleminderit për ftesën. Tani, duke qenë se është pak më në profesion të folurit dhe shpesh edhe prindit kur kanë shqetësime mund t'i drejtohen logopedit, do doja ta nisja me zotin Skiu. Kur është momenti i përshtatshëm që fëmia hynë të nisë të thotë fjalët e para? Ka një moshë caktuar apo jo? Pa tjetër. Mosha, ku vinë fjalët e para, është mosha një vjeç dhe janë tre fjalët e para. Për shumë, fëmija përshëndet papa, ose thotë mama, dada. Pra kjo është komunikimi që ka filluar, të filloj të flasë me kuptim në moshën një vjeç. Para këse moshë, kemi të bëjmë edhe në moshën dy vjeç, fëmija për rrëse qanë lëshon tinguj, që diferencon nga e qara. Në moshën 4 vjeç, sërish fillon të bëj belbëzimet e para. Mosha 9 muajsh, po themi janë ato bashkimi i mama, që ende nuk ka ardhë fjala. Pastaj, në moshën 18 muajsh, ne do të kemi të paktën 5 fjalë, që fëmija do t'i thotë. Pra, edhe në që se s'ka ardhë në moshën një vjeç fjala e parë, ne i lëmi tolerancë fëmijës 15 apo 18 muaj, për të mos u shqetësuar. Gjithsesi, një mbajtje raporti, ose një vizit kontrol me mjeku pediatr, ose neuropediatrin e zhvillimit, gjithmonë është rekomandueshëm, si do që të vi situata. E qartë, 5 fjalë gjatë 18 muajve, nëse këto 5 fjalë nuk vinë, a duhet të shqetësojmë? Shiko, do ngritur alarmi, nuk është se është thjesht... Po, të shqetësojmë në kuptimi që që fa pëndohë? Pa tjetër, nuk është se do të thotë që mund të ketë një problem serios, po thjesht mund të ketë një vones të zhvillimit gjusor. Pra fëmija mund të kuptoj shumë mirë, mund të marri komandët, mund të ketë qeshe sociale, mund të ketë kontakti me sy, pra nuk kemi të bëjmë me të shëgullimet e spektrit apo të shëgullimet tira neurologike, por kemi thjesht një vones të zhvillimit gjusor. Dhe prandaj thashë që duhet të mbajtur kontakti me neuropediatrin ose edhe me logopedin. Tani, para se t'ja japim fjallën Delinës, ka gjithmonë këto teorit e prindërve gjyshërve, po dhe se mos u shqetëso se i erdhën këmbët pas të i din goja, kështu janë fëmijët, ndë njerë thuet nga ekspertët që mund ketë, pra ka një ndikim gjua. Frenulumin apo prej një gjuës. Jo, nuk ka asë ndikim. Nuk ka asë ndikim. Por nga nga tjetër, ky miti se po pati një zhvillim të të ngriturit në këmbë të të ecurit të hershëm, pra të më të shpejtë se sa i gjuësor, ndikon, apo janë thjesht teori dhe mite, legjenda që ne i japim për të justifikuar veten? Jo, nuk është se ka ndikim. Ajo është thjesht një zhvillim motor i mirë i fëmijës, mund të ngrihet para moshës 12 muaj në këmbë, ka raste që mund të jetë ngritur 9 muajsh, por që nuk është se lidhet direkt me pjesën e të folurës. Unë do të dilë edhe të kjo pjesa, pra mund të ketë edhe një bazë genetike, se nga vjen problemi. Pra ndoshta njëri prej prindeve mund të ketë përdorur belbëzimi si mënyrë komunikimi. Gjithmonë është shequr ai stigmatizimi që ti je belbëzues ose person që belbëzon, por që përdor belbëzimin si mënyrë komunikimi. Edhe ka gjas që edhe fëmia i dytë për shemb, ose më fal, fëmia i parë mundet që të ndoshta edhe i dyti të ketë predispozitën për të përdor belbëzimin si mënyrë komunikimi. Unë vetë kam pasë disfluencë të folur, flisja shpejt, dhe kam pasë merakun të djalim bashkë me bashkëshorten që të ishin të kujdesim në këtë pikë. Edhe është mosha 2 deri në 3 vjeç që fillon belbëzimi fiziologjik. Do të thotë është një proces ose një mënyrë komunikimi që prek shumë fëmijë, por në qoftë se kjo do mbetet pas moshës 5 apo 6 vjeç, vendoset belbëzimi sekondar dhe kemi të bëjmë sot me 1% popullsisë që përdor belbëzimin si mënyrë komunikimi. Por gjithashtu, ne u tregon të kujdesshëm dhe cilat janë këto hapa që mund të ndërmarrin prindrit. E para ta lësh fëmijën të mbarojë të folëri, të mos shqetësohesh pse ai po përsërit fjalën e parë apo shkronjën e parë, qoftë mami, dhe ti shikon që ai ka një ngeci, por në qoftë se ne do ja vëmë në dukje, ai do filloj të mendojë që ka një problem me të,
dhe pasiguria që kjo i krijon mund të mund të stopoj, mund të stopoj ose mund të ngelet. Pjesa ja ta përfshim edhe pak delirin. Çfarë mendimi ke në këtë rast? Si duhet të jetë komunikimi prindërve me fëmijët? Në rastin që kemi të bëjmë me pjesën e belbëzimit që po diskutoni pak më përpara, mund të kemi problematika gjenetike dhe mund të kemi gjithashtu probleme emocionale. Mund të kemi një situatë emocionale të krijuar te fëmia në një situatë ndoshta në familje, ndoshta në kopës që shkakton të stopimin dhe mënyra ndërhyrjes pastaj është shumë e rëndësishme sepse mund të pengojmë zhvillimin e të folurit gjysor ose mund ta ndisim akoma më shumë atë nëpërmjet ndërhyrjes që neve bëjmë. Në rastin që kemi të bëjmë me problematike emocionale, pastaj nëse kemi të bëjmë me probleme gjysore tipike, ndoshta të pjesës gjenetike apo diçka tjetër, ndërhyrja ndoshta bësh pak më e lehtë krahasuar me pjesën e ndërhyrjes emocionale. Ndërkohë, a shkakton vonesa në të folur tek fëmijët mënyra se si ne prindërit komportohemi me ta? Pra nëse ne i flasim një fëmije gjatë gjithë kohës me përkëdheli, do ta malet stikte, ja di ikim cik atje, ikim data, ikim kështu, ikim ashtu, sepse as nuk kanë shkon se nuk e kanë përdorur kur për thënë vërtetën. Dhe më duket e çuditshme si mund ti të komportohesh me një fëmijë në këtë lloj gjuhe dhe pretendosh që mund të flasë rrjedhshëm më vonë. Vonesa në të folur nuk do thoja, po ndoshta vështirësi në artikulim, ndoshta në mënyrën si i përdorin fjalët, mënyrën si ndërtojnë fjalit, mund të ndikoj patjetër. Ne gjithmonë ne kemi këshillin që të flasim fëmijës në gjuhën e të rriturit dhe jo në gjuhën e fëmijës, sepse kjo ndikon pastaj që të mos artikulojnë fjalët në mënyrë të qartë dhe kjo mund të vazhdojë e folur në një komunikim në folën bebe, e quajmë ndryshe deri në një moshë më të vonshme. Ndikon në artikulim të fëmijës, por jo në vonesë gjuhësore që mund të shkaktojë fëmijës gjatë rritjes. Ju thatë, zotë Jeskiu, që mund të jetë edhe zhvillim genetik, pra mund të jetë trashëguar, po nga ana tjetër, ne shpesh së fundi për shkak të zhvillimit teknologjik, mundohemi që të adresojmë disa problematika edhe tek këto faktorë, thënë ndryshe prindrit në njëre dhe për shkak të intensitetit, lodhjes, ngarkesave tjere tjere dhe mungesës së durimit ndaj fëmijës për tekat të ndryshme, i japin telefonin, në momentin që ushqehet, ose në momentin që a i tenton të ketë ato belbëzimet e para, dhe kjo bën që të stopoj zhvillimin gjysor të fëmijës, apo nuk ka ndikim. Po flasim kontakti shumë herët me teknologjinë. Kontakti ka filluar tashmë për fat keq edhe në moshën 2 muajshë, edhe kur fëmija është në karrocë dhe po e nxjerrin shëtitin që unë kam parë, i vendosin telefonin që ai dëgjoj muzikë. Ndërkohë shumë e rëndësishme të vendoset komunikimi me fëmijën. Pra qoftë edhe gjysmore në ditë, nëna ose babai duhet të komunikoj me fëmijën. Duhet t'i flasi atit për ta që ai ta gjej vetën në shoqëri se cili është, nga se ka ardhur, pra produkti kujt prindërve është, për ushqimin ose për urinë që ai mund të ketë ose nëse është i lagur apo është i pastër. Pra rreth kontekstit prindi duhet t'i flasi fëmijës. Pastaj tek pjesa tjetër është shumë e rëndësishme që mbajtja e komunikimit e bën familjen më të qetë, e bën më të... I krijon siguri më shumë. I krijon më tepër siguri. Në qoftë se ne do lëm para telefonit, ai do të ketë shokun virtual. Mirë, por shoku virtual është egoist, sepse vetëm ai flet, vetëm ai vepron, vetëm ai luan dhe e merr gjuhën në mënyrë pasive. Nuk nxitet për të komunikuar. Në qoftë se do të kishim vendosur komunikimin me prindin, thashë para edhe një i folur i qetë e bën familjen të jetë më i qetë. Dhe e bën të jetë edhe dialogus ose të marrë pjesë aktive në komunikim. Dhe tjetra është fakti që sa më shumë ti flasin fëmijës, aq më shumë e ka mundësinë ai ta zgjerojë fjalorin. Kjo është edhe pjesa e parë që e tha kolegja me shumë të drejtë, që kur i flasin për këdheli, duke qenë se fëmija e mëson gjuhën me anë të imitimit, ai do e mësoj gjysma. Dhe kjo do të vështirësoj tek fëmijët që kanë predispozitë për zhvilluar gjuhën me vonesë, që të bëhet një punë dy fish për të përmirësuar. Megjithatë, paralel me pyetjen që shtroi Matilda, e cila ishte teknologjia në këtë rast, shkon edhe gjuha e huaj. Pra, shumë rrallë, domethënë fëmijët mund të shohin programe këtu do dilja në gjuhën shqip. Gjuha e huaj mund të kthehet gjuhë e parë për fëmijën. Pra, më përpara thuaj që gjuha amtare është gjuha e nënës. Ndërkohë që sot duke qenë se fëmia ekspozohet në gjuhë kryesisht në anglisht, po edhe në gjuhë të tjera, gjuha e parë për të bëhet gjuha në cilën ai familiarizohet. Pra nëse ne do e lëm në YouTube për 1 orë, 2 orë, 3 orë në ditë, ai do ndihet komfort me gjuhën angleze pavarësisht se nëna mund të mos di fare anglisht ose babai. Pra, nuk është se teknologjia në vetvete jep
vështirësinë komunikim ose sjell defektet e artikulimit, sepse e ka predispozitë fëmija për të zhvilluar gjumë vonesë, por mund të krijojë konfuzioni bilingual, mund të krijojë një stopim sepse ai nuk di si të shprehet në shqip apo në anglisht. Informacioni për të shprehur gjuhë ekspresive i vjen më fort në anglisht ndoshta, apo më shpejt në anglisht sepse është familiarizuar me të, dhe në pamundësi për të shprehur shqip mund të bëjë një lloj stopimi apo një bllokim apo një lloj autizmi funksional i cili ka vështirësi emocionale për të shprehur, ka normalisht edhe vështirësi gjuhësore për të shprehur. Dhe bllokohet autizmit, pra, se dhe kjo mund të kthehet në shqetësim vete. Të gjithë indikatorët që në ditën e parë të lindjes deri në moshën po themi 2 vjeç, atëherë kur do duhet të jepen të thuan ato 5 fjalët bazë. Çdo indikator sjellje fëmijës, reagimi, pavarësisht se nuk ka mundësi të komunikimi, tregojnë që mund të ketë një zhvillim normal. Për shkak të kësaj që ju përmendët, ekziston risku që të kalojnë në autizëm, edhe kur indikatorët tregojnë që mund të ketë një zhvillim normal. Nuk është autizëm organik. Është thjesht në funksionim, pra nëse ti mësohesh të funksionosh vetëm, nuk e ke nevojën të ndërhysh ose të krijosh shoqëri të reja. Por njëkohësisht, kalimi për një kohë të gjatë me vite, vetëm me teknologjinë, krijon dhe vështirësim për të ndërtuar marrëdhënie të reja. Pra nuk është se është organike, nuk është e brendshme, është thjesht mënyra e jetës. Pra ndërin të ka pjesa e mjedisit, andikon mjedisi në zhvillimin e fëmijës edhe zhvillimin gjysor. Ndërina ke një mendim? Kam parë për një kohë të gjatë që diskutuar këtë termin autizëm virtual. Personalisht nuk është se më pëlqen fort si koncept, do të thënë sepse nuk duhet të diferencojmë pak fjalën autizëm nga një vështirësi që krijohet nga rrethana siç e përmendëm pak më parë. Nëse flasim për autizëm, kemi një shpjegim komplet totalisht ndryshe. Një zhvillim i vonshëm gjuhësor jo domosdoshmërisht ka bërë me autizmin. Në autizmi ka një sër faktorësh, është multifunksional, multidisiplinor fusha e cila preket nga çrregullimi i spektrit të autizmit. Nëse fëmia ka një vonesë gjuhësore 3 apo 4 apo fjalë, nuk i ka në zhvillimin e duhur gjuhësor, mund të ketë një komunikim shumë të mirë jo verbal. Mund të ketë një ndërveprim emocional me mjedisin rreth rrotull, mund të marrë komanda shumë mirë, po mund të kemi një vonesë gjuhësore për faktor të ndryshëm që është i përmendur pak më parë për të mos u rikthyer edhe një herë. Nëse kemi të bëjmë me çrregullimin e spektrit të autizëm, simptomat janë të dukshme që përpara moshës një vjeçare në rastin e imit të vëmendshëm në zhvillimin e fëmijës. Si, për shembull, gjëja e parë që vjen tre është kontakti me sy. Domethënë është shumë bazik, le të themi se ndoshta të bësh shumë klishe kjo që ne themi, jo, nuk por nëse sa më shumë ne ta shikoj, prindit ne kemi parë më shumë i japim mesazh edhe prindërve të rinj, pra në çdo moment. Ajo që kemi bërë, ajo që u kanë vënë në praktikën time është që përgjithsisht prindrit mund ta kuptojnë shumë mirë që një fëmijë nuk ka një zhvillim normal. Pavarësisht sa ta thonë që shpjegojnë që jo po fëmia flet me vonesë, jo po familjarët tan kanë qenë në këtë forme, kanë folur me vonesë gjithë ato. Kemi parë raste që shikoj se unë kam ditur në fillim që fëmia ka pasur problem, por nuk e kanë pranuar për arsye të ndryshme. Komunikimi që vendoset me fëmijën është ndjehet, sidomos nga nëna, që nuk ka një feedback nga ana e fëmijës. Kontakti me sy është kryesori. Pastaj nëse fëmija ne kërkon tani të ndjek me sy, fëmija nuk të ndjek. Ka pasur raste që një nën, në rast i fundit kam dëgjuar një rast që një nën e ka vënë re fëmijën 7 muajsh, që nuk ka qenë fare profesionistë fushës dhe thjesht nga ndërveprimi që ka parë me fëmijën ka arritur të kuptojë që fëmija ka një problematik. Pastaj normalisht lihet kohë, jepet kohë fëmijës që të kalojë për shembull deri te pediatri në ndjekje periodike që bën pediatri, ndoshta edhe pediatri jep kohë fëmijës për të thënë që ndoshta do presim pak. Por një njerëz që është i vëmendshëm, profesionist, dhe me eksperiencën e duhur mund ta evidentojë që kemi problematika të çrregullimit të spektrit ose të neurozhvillimit në përgjithësi. Pavarësisht se prindrit e refuzojnë ta pranojnë dhe se nuk e pranojnë dot. Po nuk është kaq kollaj që të pranosh një fëmijë ke vështirësi, se janë me idenë që ndoshta se un jam nën vet. Nuk është kollaj të pranosh që fëmia yt ka një çrregullim, por duke mos e pranuar brenda vetes ti nuk i jep ndihmën e shpejtë atij fëmije dhe ti e shton problemin. Po e shton, por prindi nuk e pranon. Duhet t'i japim mesazh. Kjo do të bëjë një mesazh, po, një psikoedukim me prindin dhe me masën që sa më herë të pranohet problematika dhe të krijohet ndërhyrja, aq më mirë dhe aq më lart mund të jetë progresi. Në kjo është ajo që ne bëjmë zakonisht me prindrit që na vijnë për vlerësim fillimisht, pastaj ndoshta për trajtime të në vazhdimsi. Megjithatë, duke përjashtuar rastet për të cilat ne po flasim me çrregullimin e spektrit të autizmit, nëse do të kishim edhe do të ishim në kushte normale, sa kohë duhet shpenzojë një prind edhe për të rikthyer edhe një rast që po diskutoni me fëmijën e tij për të pasur një proces normal zhvillimi? Sepse në shumicën e rasteve, përfshirë këtu edhe ne që ndoshta e kemi tepruar me ose pa dashje ndonjëherë, e kemi lënë në karrocë
i kemi dhënë telefonin fëmijës vogël për ta hutuar, për të ushqyer, por realisht sa kohë duhet që një prind të shpenzojë me fëmijën e tij për të pasur një komunikim normal edhe një zhvillim normal? Nuk do thoja një kohë specifike në orë, kaqësor, por do të thoja një kohë cilësore. Në momentin që ndërton një marrëdhënie cilësore, qoftë edhe gjysmëore me fëmijën, është mjaftueshëm. Në rastin e kalojmë 2 orë kohë, jemi fizikisht afër me fëmijën, po jo në duke ndërvepruar. Nuk është kohë cilësore dhe nuk është domosdoshmërisht kjo 2 orë është koha e cilën ne duhet të kalojmë me fëmijën. Për mendimin tim, se ndoshta rutina e përditshme, jeta është më e vrrullshme, nuk është se kemi kaq kohë të gjithë për të kaluar me fëmijët, por ajo pak kohë që do kalojmë ti cilësore është mjaftueshëm. Erges, tham për këtë mitin edhe për këtë momentin që vetë prindin nuk e pranon nëse vëre një çrregullim të fëmija. Sa është dëmi që shkaktohet nëse ne nuk reagojmë në kohë dhe nuk e pranojmë në kohë? Ne themi që fëmija për të rehabilituar ose për të ardhur në gjendje normale, do i duhet ajo kohë që ka humbur. Pra sa më shumë kohë i humbet, në qëse e ka vënë re në moshën 12 muaj apo 18 muaj dhe po refuzon ta pranoj dhe po vjen në trajtim në moshën 3 vjeç, mund të duhen paktën 2 ose 3 vite që ai të kapi moshën biologjike me zhvillimin kronologjik të të folurit dhe zhvillimin e përgjithshëm. Sepse ndërkohë që psikologu, logopedi apo terapeuti i zhvillimit punon me fëmijën, fëmia rritet dhe normalisht do duhet të kishte një komunikim më të gjerë, do të fliste për shembull në moshën 3 vjeç, do të flasë pak me fjalë me 2-3 fjalë ose në moshën 4 vjeç ai mund të vendosë një strukturë fjalie me 4-5 fjalë apo më tepër. Dhe të tregoj një histori. Dhe ndërkohë që puna fillon me një fjalë ose mund të fillojë me rokjet. Pra ne jemi mbrapa dhe për të kapur kontra do duhet një kohë sa po ka aq sa ka humbur ose aq sa ka jetuar aq edhe do duhet të marrë. Tek pjesa që po thoshte edhe kolegja, se përket spektrit të autizmit apo jo, apo të koha cilësore që duhet të koha cilësore, edhe gjysmëore, siç ta kolegja mjafton, por që ne të jemi aty konkret edhe ti tregojmë atij çfarë ne kemi kaluar se ta pyesim nëse ai ka kaluar diçka shqetësuese apo ka kaluar një problematik kopësht. Thjesht edhe duke pyetur si ka kaluar ose mund të tregojmë diçka nga vetja kur ai është i shqetësuar dhe ai do e gjej mundësinë që të dalë të shprehet me nanën as me babain. Faleminderit shumë që ishit me ne në studio. Faleminderit që kanë ishin. Faleminderit. Pak reklama së bashku dhe linja më njëherë për edicionin informativ në RTSH1 HD.